shkrua Basir Çollaku. Charles McGonigal do deklarohet nesër fajtore dhe për çështjen e Shqipërisë. Kjo do të strohej pjesërisht pafundësinë të fshehtave të ngjarjes në mira faqe të dosjes. Kjo solli edhe investimin agresiv të Soros për të vënë të akuzuarin korruptiv Edi Ramën folës në OKB. E me gjithë presionin mbi Departamentin e Drejtësisë për zbutje, atje ka një kongres, një senat, ku nuk kalojnë logjet kur rëcënohet siguria kombëtare. Letra e Jim Jordan, kreu i Komitetit Etimor për dosjen me McGonigal Rama, drejtuar FBI-s, thot se vonesës së pa justifikuar 8 mujore për vënje në dispozicion të të dhënave, do të cilë procedim të detyruar dhe Agjensisë e Inteligencës, Kongresi do zbuloj më tepër se sa Rama do donte të fshiej. Kjo fajsi ka ngjarje. Ish drejtori i kundër zbulimit numri 3 i FBI pranon akuzat tashmë të bëra publike, pranon se janë marrë para nga agjenti shqiptar Agroneza, por Jordan në letrën e tij flet për miliona dollar, pranimin se kanë dikuar të hapen hetime për Lulzim Bashën, lobimin e PD-s me porosi nga Edi Rama, se ka përfituar privilegje biznesi në Shqipëri nga miku Edi Rama, se janë takuar disa herë, kanë drekuar e darkuar, dhe aty ka xhevajere plot, të cilat janë të përgjuara dhe gjende në përdosje. Se deri pas ka kafi e biznesit të shumta edhe në Shqipëri, se ka politikan, qeveritar, ministra, biznesmen, prokurore e gjyqtar në gjahun e gjobave, për të vënë ose dalë në listën e zezë amerikane. Kjo duke qenë orientues, këshillues, kontribues dhe sajues dosjesh, me të cila do të merreshin vendime nga administrata dash. Dhe kjo, si që thot postulati në Wall Street, nuk ka drek falas. Charles McGonigal fajtor dhe Edi Rama bashk fajtor, po spak, Alexi shfaqet sërish. Por nuk duhet urderoj prokurorin speciale për ngjarjen e madhe të vendit ton të vogël, mira faqe përgjime dhe Edi Rama është aty shumë fish të 14-ës që ne dim deri sot. Edi Rama, Gjiknuri, Balla, Veliaj, duhet të jenë të proceduar në Tiranë dhe letërporosit, duhet të ishin dërguar me kohë. Kjo nuk mund të fiket si gruaja e Bilalit, ku në SBA keni një të dënuar për fajsinë e kryeministrit. Metamorfoza franceze, belge, holandeze do i vër kapakun kapitujve të tjerë, ku përgjimet nxjerrin drejtsinë e re. Horror. Lajmi nga SBA është qeto. Charles, fajtor. Rama i bashkakuzuari, sigurisht fajtor, por këtë duhet ta certifikoj SPAK, detyrimisht, gjithnjë nëse e lën. Nëse jo, shqiptarët duhet ta detyrojnë demokratikisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.